Veprimtarë dhe bashkëdhetarë të ndryshëm u mblodhën më 11 tetor në Neuenhof të Zvicrës në promovimin e librit Demanci Aroma Deu me autor Selatino Vosella, nën organizimin e këshillit organizativ në bashkëpunim me fondin Nderi Kombit Adem Demanci. Libri përmban një përmbledhje të 80 poezive të poetëve të ndryshëm, kushtuar simbolit të qëndresës së kombit Adem Demanci. Në këtë promovim morën pjesë autori dhe njohësi më i miri i jetës dhe veprës së Adem Demancit, Selatino Vosella, si dhe ushtruesi i detyrës ambasadorit të Republikës së Kosovës në Zvicër, Mustafa Xhemaili, shkrimtari Shaip Beqiri, si dhe veprimtar të tjerë të shumtë. Sipas organizatorëve, promovimi i këtij libri në Zvicër bëhet për t'i ofruar një mundësi miqve dhe adetarëve të shumtë që Demanci ka këtu, të cilët për arsye të ndryshme nuk ishin në Prishtinë në datën e promovimit që bëm 26 kurt të këtij viti, pikërisht në ditëlindjen e tij. Në vazhdim sjellim fjalime, poezi dhe opinione të pjesëmarrësve në këtë organizim. Do fillojmë me dy poezi shumë domethënëse. Poet i madh, adetor dhe bashkëveprimtor i Bocës, Zeqir Gërvolla, shkruan poezinë Lukja s'ishte vetëm jotja. Me anën tjetër, autori librit Demanci Aroma Deu, zoti Novosella, ka gjetur që poezia e parë kushtuar Bocës titullohet Poetit në natën e vitit 3, shkruar nga poeti Agim Gjakova, qysh mbiti 1964 në Tiranë. Ndaj, eftoj veprimtarin, publicistin e njohur poetin Ismet Rashiti, të recitoj ca fragmentet shkurta nga këto dy poezi. Në bot nuk ka kambana që ushtojnë për natën, ka vetëm ëndra e dëshira. Në bot nuk endet askush i vetëm në përrrugë me plakun, vetëm poetit zemra kambanit të ngëllon. Jeta i dridhët në sy, në vesh ajo i ushtonë, kambanat e fitores janë poetike, këto i andon vetëm poeti jetës, tingut ushtoj në mendin e ti nga galaksia. Por, për poeti ngzimi nuk kërkohet natën, a i vjen vet i papritur, si puhime një rikëshiu, pa utimin e zbukurimeve, vetëm me vrullin e shpërthimeve. Për poeti ngzimi nuk kërkohet natën dhe kur të gjithë hynë në ditën e parë, poeti për çdo vit nga një copë zemër u falë, e vërshën ngzimi, atëherë me një këngë a dheun përshëndet dhe ndjeti madhë poeti me të vërtetë. Natërishë se libër nuk e kam po, po si jam marrë vete ka unë si një loj poeti, e di se një pjesë e mirë e poezive jëtë, po që dira tërë. Në që një punë e mirë, të këtë Selatino Vosellës ka dorë që të kemi komplet poezive, por e i do është ta komplet nuk e di, ka mundësi edhe tjera, po këtë sigurisht që Selatino Vosellës nuk kanë tregoj se sa jene sa nuk kanë komplet, ose e një studi që ka dorë më njërë. Që mendoj se një punë e tjilë, e formatit tjilë është punë e mirë, punë Adem Demanci, si borim i pashtershëm energjie kombëtare, që liroj me miliarda kilovat për motive të ndryqimit të rrugës e lirisë. Mos personalizimi i luftës në asni moment dhe në asni kohë nga Adem Demanci. Modestia shëmbëllore, pa kërku asni e shpërblime dhe grada, labdin dhe medaljonet, po gjithmonë duke kërkua drejtësi dhe shtetë ligjorë. Këto poezia shënova në nëmbrëmjen kur morën vërë se do të lirajt dhe në dëma që ishte një lajmë i rem, që ndodhi më vonë. Kështu që unë entuziasmuar ose emocionuar nga i moment kur dhe gjuam se do liroj Bacadem, shkrova këte poezi.
Zdita që të bëja më shumë, titullohet poezia. Baca dem, zdita që të bëja më shumë, kur dëgjova lajmin për lirimin tëndë. Lajmin shumë të gëzuar për çdo shqiptar në botë. Baca dem, zdita që të bëja më shumë, unë rakin se pi, por nga gëzimi sot e ngritja një botë. Telefoni nuk pushoj më brëmë. Thirën nga Zvicra, urime nga Kosova. Do të dalim të gjithë nesër në Prishtinë, të gjithë ata që thirën dhe thoshin, nesër kthehet Mandela im. Unë e nga zlyer zdita që të bëja, nuk mjaftoj se ngrita vetëm një dolli, atëherë mora lapsin e t'i dhurova tri poezi. I faleminderit. Autori i nderuar Selatino Vosella, duke shkelur personalisht në gjurmët e viganëve të kombit shqiptar, në gjurmët e viganit të kombit shqiptar atë Demaçi, dhe duke qenë pjesë e rrugtimeve historike të tij, ka marrë për Shqipër barrën e rëndë të një mbledhësi thesare shpirtëror, që populli martirë shqiptar i dhëroi birit të tij të madh, atë Demaçit, gjatë 10 vjeçarëve të panumërt që ai kaloi me nder e me burri titanësh në kazamatet mesjetare serbo-çetnike, për të sjellat pak dritë të mohuar në vatrat e Shqipërisë nënë. Guximi i autorit për të mbledhur vargjet lirike dhe epike kushtuar Bacës nga biat dhe bijtë e tij, të cilët shumica e tyre ndoqën edhe me armë mbi supe rrugët dhe porositë e Bacit, e ka burimin tek imazhi madhështor i kësaj figure titanike që rronë buzëqesh edhe sot mes nesh. Me punën e madhe që Selatino Vosella ka bërë duke i mbledhur e bashkuar të gjitha këto fragmente artistike, pjesë mozaiqesh për Adem Demasin, vargje nga autorë të ndryshëm, ka rritur që Adem Demasin ta fusë në poezi dhe ta nxjerrë as madhështor sa edhe është njëri me aromë dheu, me aromë lirie, njëri që është vetë liria. Sidoqoftë, me ose pa poezinë time, cila asnjëherë nuk u shkrua, me apo edhe pa ato të shumta që janë shkruar, kënduar, mbetur të shpërndara pa u futur në libër, libri Selatino Vosellës, Adem Demasi aroma dheu, është një përmendore madhështore e merituar, e skalitur jo në mërmerë, por në fjalë, e futur në cindra shtëpi, dhe tani fare në fund nuk më mbetet gjatë tjetër pos autorit në Vosella për këtë punë, me kas për kushtim t'i uroj suksese dhe në të ardhmen, dhe në emrin tim dhe në emrin tuaj t'i them faleminderit. Mbas 70 vitesh, mbas shkupit e Shkodrës e Vlorës e Sarandës e këtë qyteteve tona të mrekullueshme, mes rrugës, mes të harroj, unë për herë të parë kom shuhë tokën shqiptare dhe për herë të parë e kom shuhë Kosovën dhe Podbistat. Njetën time nuk më patë pasha partë ndirë me shirimit Kosovës. Me shirimit Kosovës dhe pranimit në shtesi shqiptare, unë për herë parë sot kom shuhë Kosovën. Dhe edhe sot më ka prue aj që më ka mësue, aj që më ka frimzue, aj që më ka forcue, jo veç mu. Pra, edhe sot, jesh Kosovës. Pra, më ka prue bota dhe. Do të dëshore shumë, shumë, këtë ditë veçanë. Te për veçanë për muaj, dhe në mizit mi, bashkëtëtarëve të mi, së përmend emrat, bashkëvojzëve të mi, bashkëtyre njëre të rëpullushëm që kam bërë këtë hunë ka shmirë, që të flasë gjatë. Po s'do të flasë, do të mundohë nga të jemë sa ma shkurë. Po, me gjithate në djeni. Njeni për librëve të mija ju kushtoj grave dhe të fejumeve tona, vërgosë politikë, të cilët pjesën më të mirë, rinin më të mirë, lullën e rinisë e kalion të nga prit neve dhe përbogje. Dhe, është në mërkulli që kemi pas edhe kemi gratë të tina. Poezia Gjeves është një poezia cila ma shumë ma shumë një emocion. Po, Gjeva që a i shumë femela drogëtët në burg, ajo është mërkullia mërkullive tona. Dhe i thot, feme, basa dem thot, po shliru e djep i burgur. Jo vesh lapi që rëgzue, jo vesh podjeva që rëgzue, jo vesh Kosova që rëgzue, po mdukër që rë natyre rëgzue,
dhe mi, pëndokët, sot ka linë djelë pak më herët. Shumë i mirë, me gjithë që me një pjesëmarrje jo sa duhet, sa pritej, ose sa do duhej, sidomos kur është një ditë pushimi, një ditë kur njerëzit janë të lirë. Është fjala për promovim të një libri që një përmbledhje me vjershat që janë kushtuar Adem Demaçit në një periudhë të gjatë, sidomos kohëve të fundit. Nuk do të thosha ndonjë gjë për vlerat e atyre poezive që ka ndonjë poezi që është me të vërtet e arrirë, ka edhe ndonjë që është shumë modeste ose fillestare. Mirë po e mire atë gjitha vështë që ato gjendën brenda kopertinave të një libri dhe që sugjeron një vretje serioze për punën e krijuesve tanë, çdo fushë, qoftë letërsisë, qoftë shkencës, qoftë filmit, teatrit, që është një, që do më thanë, përshtypja ime është që qëtëtërisht mungon një trajtim ma serios, ma i gjerë, ma i theluar i një personajit historisë shqiptare i cili i kalon për masat e shekujve, është një personaj me cilin lidhen pëthuj se gjitha ngjarjet në këta ma shumë se një gjysëm shekulli lëvizjeve adhëtare shqiptare dhe nanën tjetër është të thuash një zbrazësi, ende nuk kemi një film dokumentar ose një seri ose nuk kemi një shfaqje teatri ose një roman ose diçka për të qenë që trajton bëmat e një personazhi kaq të madh dhe të merituar. Kjo një ditë sigurisht do të kompensohet, do të bëhet, por më habit kjo vonesë kaq e madhe. Unë falenderoj organizatorët që kanë bërë një tubim të tillë, nga që një figurë e tillë si figura e Bacës Adem është jo vetëm emblematike, po është një aromë e dhëmbjes, aromë e dashurisë për lirinë, aromë e dashurisë për popullin e tij dhe thjesht është një figurë e cila të trishton nëse e mendon çfarë aromë pati jeta e tij në përburgje. Një njeri që tërë jetën ja kushtoi atë. Kjo është aroma e dhëvut ton, është aroma e popullit ton, që vërtet ishte një popull i burgosur si vet Bacë Adem, po fal gjakut të djembe dhe vajzave më të mira të kombit ton, fal edhe dhëmbjes dhe dashurisë së mira djembe burrave tanë që patën për këtë atë dhe nxorin nga tetrat e armikut, ne sot këtu guxojmë të promovojmë lirisht, guxojmë të flasim lirisht për Bacën Adem, të shkruajmë, të këndojmë për te. Në kohën kur isha e re, ne kishim të ndaluar të flisim për te. Dhe tash gjatë promovimit më kujtua atëherë kur u bë lirimi i tij, edhe atëherë kishim të ndaluar të flisim dhe të shkruanim për te. Dhe ne si gjimnazistë atëherë shkruanim tinza duke ia treguar njëri tjetrit ato vargje. Dhe më kujtohen disa vargje të agimit në atë kohë, të cilat as guxonin ti promovonim dhe as ti recitonim. Dhe sot me atë dhëmbje dhe me atë dashuri, them do të ishte më mirë ta kishim këtu sot Bacën Adem. Po me shpresën që radhën tjetër do ta kem këtu, vërtet mbetem me atë shpresë se Bacë Adem do të jetoj ditët e Shqipërisë siç e dashti, ditët e lirisë siç e mendoj. Shpresoj dhe uroj që ëndrat e tia të bëjnë realitet dhe të gëzojnë gjeneratat të reja. Ju falënderoj të juve për prezencën tuaj, vërtet na nderoni prezencën tuaj dhe shpresoj që të keni mundësinë që sa më tepër të merrni pjesë nga jeta e tij, të filmoni dhe të ruani për gjeneratat e ardhshme, që të shohin se nuk e patën lehtë ata që jetuan për ëndrrën e lirisë, nuk e patën lehtë ta ruajnë dashuri për atë dheun, nuk e patën lehtë të luftojnë tan jetën për një qëllim, por nuk është e lehtë as ta ndërtosh dhe ta ruash këtë liri. Andaj ju si televizione duhet të promovoni sa më tepër vlerat e tilla që të ruajmë dhe të ja ndjejmë më tepër aromën e lirisë dhe aromën e dashurisë. Promovimin e libri me poezi të cilën me aq kujdes dhe me aq përkushtim e ka përgatitur autori Selatin Novosella. Dhe kjo ishte një përpjekje për ta nxjerr, për ta shpalosur akoma më shumë figurën shumë dimensionale të Bacës Adem. Bacës Adem është një figurë dimensionale që sado që ta shpalosësh përsëri mbetet diçka e pa thënë, mbetet diçka e pa nxjerrë në sipërfaqe.
është një ocean i botës shqiptare. Po, emocionet e mi janë shumë të mëdha, dhe më thanë se përse figura Demdemaçit është një prefigura më të mëdha të shqiptare, dhe natyrisht që këtë të bëjmë sotëm ishte një, vetëm një diçka shumë e vogël, një organizim shumë i vogël krahasuar me punën e madhe që ka bërë Demdemaçi për çështjen shqiptare, dhe ishte prezentimi i librit të tij, Aroma Dheu, vërtet na solli pak Aroma Dheu, edhe autori i librit, zoti Selatin Mosella, dhe kjo është një hap i parë, si thuash, për të vazhduar më tetje me veprat për Bacan Adem, për këtë figurë emblematike të kombit tonë. Realisht marë, ky libër do të ishte mirë të jetë i pranishëm gjitha mesit tonë. Për arsye se ky libër nuk e prezentën Bacën në mes të fotografive, në mes të dokumenteve, në mes të faksimileve, mes të analizave, mes të komenteve, po thjesht e prezenton dret për drejti nga fjala poetike. Që do thot, Demaçi këtu na del më ndryshe nga të gjitha libra tjera, na del më i pranushëm, na del thjesht në del si një vllaj i madh. E shef, nuk na del tash vetëm si lider shpirtëror, po na del si njeri për cilën poetet ndin aqdhimje, kur ishte për buzhe, kanë aq shumë respekt për personalitetin e tij dhe janë aq falënderuar për misionin e tij. Që do thot, vetëm poetët kanë mund të japin portretin, do thosha me fjalorin e këngës, nga një këngë se cili veç e veç, po në të vërtet të adhon një këngë polifonike për Demaçin. Ose, thënë njërë simbolike, këtu i për portretin e Demaçit nga shumë piktorë. Se cili të mush të plësun nga një katëror, po që gjithë bashkot e plësuan atë mozaikon e portret të Demdemaçit. Prandaj është një libër i shkruar nga 80 autorë. Për këtë arsye unë kujtoj që është mirë të jetë i pranishëm të njerëzit tonë dhe vërtet ta shohin edhe gjeneratet e tashme se për Bacën është shkruar edhe një ditë shumë të vështirë. T'ju them të drejtën, me u marr me organizim të prodhurimit të një libri e cila bën fjalë për simbolin e rezistencës kombëtare Adem Demaçin është privilegj, nuk është ndaj farë pune e madhe e organizatorëve, për kundrazi, mendoj është një privilegj e madhe. Autori Selatin Novosella ka pas mundësi edhe disponim edhe ka mbledh nektarin e 80 poetëve që kanë shkruajtur për Bacën, dhe derisa ai ka mujt me gjetë 80 poet dhe me qit letër ato poezit bukra që i kanë bon për Bacën, do të thotë nuk e kam pas unë me shokët e mi të vështirë ta organizojmë një përurim të një libri me pesh kaq të madhe, themune, sepse Adem Demaçi kemi vetëm një. Pra, libri Demaçi Aroma Dhev është një libër për mu shumë i veçantë, sidomos këto kohë, kur, do më thonë, kanë pushu, sidomos jashtë aktivitetet, sikur që ishin maheret, tani në një farë forme, sikur është një farë pasiviteti i veprimtarve të kohëve të kaliume, me gjithate u gjetën mundësi dhe rrethana të organizojmë një përrim ti dhe jam shumë i kënaqur edhe me pjesëmarrjen e njerëzve, po edhe me prezentimin që u bën nga të pranishmit këto me ato poezi të bukura që janë thurë për Bacën.